Për shëndetit të dashën zanas, mirë se po të akoheni me mua mësuese një honë. Sot jemi së bashku për të mësuar në lëndën në matematikës njësin mësimore jo barazimet. Mësuesja kërkon që të hapni një libri në matematikës faqe 146. Jo barazimet. Rëthojmë dhe njërosim numrat për të cilet jo barazimi është i isakt kemi numrin 2 herë x me i vogël se numri 100. Provojmë numrin 10 që ka zgjidhje. 2 herë 10 bë një zet. Numri një zet është më i vogël se numri një qenë, pra, ju barazimi është i saktë. Provojmë 2 herë një zet bëjnë 4 djetë. 4 djetë është numër me i vogël se një qëndë, jo barazimi është i saktë. Në të njëtën mënyrë, i provojmë edhe numrat e tjerë dhe kuptojmë që edhe numri 3 djetë mund të vëndosët në vend të x-et. Gjithashto edhe numri 4 djetë. Të provojmë të dashur në zënës të vëndosim nëmrin 50 dhe të shojmë që është jo barazimi sakt? Provojmë, 2 herë 50 bëjnë një qendë. Një qendë është i barabarët me një qendë, kështu që barazimi është jo i sakt. Pra, numrat të cilët duhet të rëthohën dhe të ngjërosan të këtë tyra partë të jo barazimi 2 herë x, një vogël se një qendë, Ja numrat, 10, 20, 30 dhe 40. 7, herë x, me i vogël se 500. Shikojmë, 7, herë 10, bëjnë 7 djetë. 7 djetë është numër me i vogël se 500 dhe jo barazimi është i sakt. 7. herë një zet, bëjnë një qëndë katër djetë. Një qëndë katër djetë është numër me i vogël se 500 dhe jo barazimi është i saktë. Vashdojmë në të njëjtën mënyrë duke zëvëndësuar x-in me numrat për katës dhe zbulojmë që edhe numri 30 mund të vëndosët në vend të x-it dhe jo barazimi është i saktë. Gjithashtu, mund të vendoset edhe numri 40, jo barazimi është i sakt. Edhe numri 50, jo barazimi është i sakt. Numri 60, gjithashtu, barazimi është jo i sakt. Se dhe numri 70 mund të vendoset në vend të x-it dhe përsëri jo barazimi është i sakt. Detyrën 5 herë x me të mëdhenjë se numri 200 të dashur në zanës duhet për të zidhu në mënyr individuale. Rëthojmë dhe njërosim numrat për të cilët jo barazimi është i sakt. Për sërin zanës veprojmë në të njëjtën mënyr, ku x-in e zëmëndësojmë me numrat të caktuar dhe të formojmë jo varazit të sakta. 3. Herë x me i vogël se 444. Në vend të x-it, e vendosim numrin 5. 3, herë 5, bëjnë 5 mbëdhjet. Numri 5 mbëdhjet është më i vogël se numri 444. Pastaj, 3, herë 6, bëjnë 8 mbëdhjet. Numri 8 mbëdhjet është më i vogël se numri 444. Në të njëjtën mënyrë, vazhdojmë edhe me numrat të tjerë dhe kuptojmë që edhe numri 10, numri 12, numri 20, 10, numri 100 dhe numri 111 10, mund të vëndosë në vend të x-it dhe jo barazimi është i sakt. Vashdojmë tutje. 4 herë x me i vogël se 500 x-in e zëvëndësojmë me numërin 5. 4 herë 5 bë një z. Numëri është me i vogël se numëri 500. 4 herë 7 28. zëtë të të. Numëri është me i vogël se numëri 500 dhe formohet jo barazi e sak. Vashdojmë në këtë mënyrë edhe me numrat të tjerë, numrin një mbëdhjet, 12-20-100-120. Me të gjithë këta numra pra të dashur në zënës, formohet jo barazi e sakt. Dëtyran, 5 herë x me i manë se numri një qëndë keni për të zhidhu në mënyrë individuale. O shtremi numër 3. Rëthojmë dhe njërosim numrat për të cilët jo barazimi është i sakt. Një qëndë me i vogaj, se 3 herë e x me i vogël se 300. Për sëri të dashur në zanas, në vend të x-it duhet të vëndosim numrat për të cilët jo barazimi është i saktë. E vëndosim numrin 40. Një qëndë me i vogël se 3 herë 40 me i vogël se 300. Sepse, 3 herë 40 bëjnë 120. Nëmri 100 është me i vogël se nëmri 110, dhe nëmri 110 është me i vogël se nëmri 300. Vajdojmë pastaj të dëtyra. 300 me i vogël se 4 herë x, me i vogël se 800. Në vend të x-it, e vendosim nëmrin 100. Në këtë rast, Fitojm 4 100 që bëjnë 400. Pra, numri 300 është numër me i vogël se numri 400 dhe numri 400 është numër me i vogël se numri 800. Pra, jo barazimi është i saktë. Në të njëjtën mënyrë, veprojmë edhe me numrin 111 dhe numrin 112, dhe të cilët mund të vendosen në vend të x dhe jo barazimi është i sakt. Detyrën e tretë të dashur nxënës e zgjidhni në mënyrë individuale. Ushtrimi numër 4. Të zgjidhim jo barazimin dhe të rrumbullaksojmë numrat për të cilët jo barazimi është i sakt. 3. Herë x më i vogël se numri 333. Faktori i dytë është i panjohur. x më i vogël 333 pjestu për 3. Veprimi shumëzimit është këthyë në veprim të pjestimit dhe kemi gjetur që x është me i vogël se numri një qend e një mbëdhjet. Cëllët numra të dashën zënës mund të vëndosën në vend të x-it që ju barazimit të jeti sakt? Mund të vëndosën numri 4, 8, 20, 40, 80, 100 dhe numri 110. Në bas të këti shembuli, përfundojmë që nëse A herë X është me i vogël së B, a të herë vlim, X është me i vogël B pjestu për A. Nëse A herë X është me i madh së B, a herë X i është më i madh se b pjestu për a. Ushtrimi nr. 5. Duke u bazuar në shembullin e parë, zgjidhni ju jo barazimet. Kemi të paraqitur një shtëpi. Ku brenda shtëpisë kemi të paraqitur ju jo barazimin. 5 herë x me i vogël se 200. Cilët numra të dashur nxënës mund të vendosen tek x-i Ata numra të jenë vjetështë të plota. Vëndosim numrin vjetë, 5 herë vjetë, 5 vjetë. 5 herë një zetë, barabart me një qendë. Një qendë është edhin që është numër me i vogël se numri 200. 5 herë 3 vjetë, barabart me një qendë e 5 vjetë për se themi që numri 150 është me i vogël se numri 200. Pra, në vend të x-et, të faktori 2, që jo barazimit të jeti sakt, mund të vëndose numrat 10, 20, 30. Vajzdojmë të kështëpia e radhës, kështë paracitur jo barazimi. Gjashtë, herë x, me i vogël se 250 jetë. Për seri në vend të iksit, vëndosim 10 është të plota. 6, herë 10, 6 të 10. Numëri 6 është me i vogël se numri 250 të Jo parazimi është i saktë. 6, herë 10, në vend të iksit, kemi vëndosur numëri 10 dhe kemi fituar rezultati 120. 120 është është numër me i vogël se numëri 250. 6. Herë 30. Numërin 30 e kemi vendosu në vend të x-it, kemi fituar numërin 180, për seri ju barazimi është i sakt. Sepse, 180 është me i vogël se numëri 250. Gjithashtu, në vend të x-it, mund të vendosim edhe numërin 40, sepse, Gjasht, herë, 4 vjetë, bëjnë 240. Jo barazimi është i sakt. 240 me i vogël se nëmri 250 vjetë. Pra, të dashën zënës dhe vënd të iksit, kemi vendosur cilët numra. Vjetë, njëzet, tri vjetë dhe 4 vjetë, dhe në të gjitha rastet, jo barazimi ishte i saktë. Dëtyre në fundit, të dashur në zanës e zhjedhni në mënyrë individuale. Të dashur në zanës, mësuesja është që njësia mësimore ishte e kuptueshme për ju. Unë ju përshëndez duke ju uruar shëndet dhe suksese. Miru ta